Djola, po shkëlqen si një rrezë dielli. Faleminderit, faleminderit. Më duket jashtë kemi shi. Apo jo, jashtë ka shi. Po bini pak. Po, mirë që disponimin e kemi të mirë, është e pramte dhe sigurisht Djola është duke shijuar një romans dashurie ku mos më qen ka shi disponim dhe ka që lumtur. Si është jeta kohëve të fundit, atëse nuk do flasim për jetën personale, mirë, po thjesht pak të informojmë. Jo, është shumë mirë sepse kur ka dashuri çdo gjë bëhet më e bukur edhe kur është emocion i bukur i dashurisë zgjohet ai potenciali yt. Domethënë ato njeriu ka të mirën dhe të keqen brenda vetes, po kur është në energjinë e dashurisë nxjerr gjithmonë elementë më të mira dhe më të bukura. Kështu që është emocion shumë i mirë, unë po shijoj, kaq mund të them. Po edhe ne po vjedhim pak nga ai emocioni dhe nga disponime, nga energjia që është Djola. Sepse ajo transmetohet gonxhe se ne kemi një aur energjie, një aur që shkon deri në 2 metra. Kështu që nëse un jam ndihem mirë, energjia ime do të afektojë edhe ty. Un do të infektoj pozitivisht do. Të ndryshe. Wow. Okej, nuk e prita këtë. Kjo është e papritur edhe nga onë Miloti. Miloti. Është për kujdesur që të na i sjellë disa prej momenteve. Miloti, s'ke marrë fotografit me cilësi më të mirë, se duken më bukur. Po shihet që ka vjedhur në internet. Po, i ka marrë në internet, shihet. Milot, do flas me ty pastaj kur të mbarojmë. Po mirë, është energji e këndshme, kështu që e di si më duket ndonjëherë gonse që duke pasur ndoshta edhe shumë kërkesa për intervista, për të folur për një ndjenjë, them ndonjëherë aq e rrallë është bërë një ndjenjë e bukur sa unë duhet vinë në intervistë dhe të flas për këtë ndjenjë të bukur, domethënë ndonjëherë më vjen keq për këtë gjë, por në anën tjetër më vjen mirë sepse sa herë kur transmetohen lajme të bukura, infektojmë dhe teleshikuesit. Kjo është edhe më e rëndësishme që